Sot në studion e televizion Liria, kemi Gjevdet Shabanin, kryetar I ansamblit këngëve dhe valeve Kastriotet nga Perizaj, si dhe nën kryetarin e këti ansamblit njerit edhe koreografin Bajram Taki. Mirë mëngjes dhe mirë sërët në studion e televizion Liria. Mirë mëngjes dhe mirë që u gjetëm. Mirë që u gjetëm. Të ndërruar shikues, se temë e bisedes do të jetë 50 vjetori I themelimit të ansamblit të këngëve dhe valeve Kastriotet që do të që këtë vit I mbush pra 50 vite. Vetëm kanë filluar përgatitjet rreth manifestimeve që do të jenë në vazhdim e këtyre 50 vjetorit, pra do të jenë aktivitete të shumta të cilat. Për këtë arsye, pra I kemi edhe musafirët e nderuar në studio. Zoti Shaboni, mund të na flitni pak më tepër rreth punëve që jeni duke bërë rreth organizimit të manifestimeve që do të jenë për nder të 50 vjetorit të themelimit të ansamblit. Në radhë të parë, ju falenderoj studion TV Liria dhe stafin e saj që na krijon një hapësirë që të prezentojmë aktivitetin të cilin do të organizojmë me rastin e shënimit të 50 vjetorit të ansamblit të këngëve dhe valeve Kastriotet. Ne që nga viti I kaluar kemi filluar përgatitjet dhe kemi formuar grupet punuese të cilat do të marrin mbi vete organizimin dhe shënimin sa më solemn të këtij përvjetori shumë të madh, 50 vjet apo gjysmë shekulli të punës së ansamblit të këngëve dhe valeve Kastriotet. Që në fillim kemi formuar këshillin për shënimin e përvjetorit të 50 vjet të ansamblit dhe që këtu mund të falënderoj kryetarin e komunës që ka pranuar të është edhe kryetari I këshillit për shënimin e këtij përvjetori të rradh gjysmë shekullor, po ashtu ka marrë përsipër që të është I tërë aktiviteti nën përkujdesin e tij, thjesht thënë nën patronatin e kryetarit të komunës. Është shumë e arsyeshme që ka pranuar të është nën patronatin e kryetarit të komunës, sepse të rradha organizata, të rradha shoqata, të rradha ansamblin kanë një përvjetor si që ka ansambli I këngëve dhe valeve Kastriotet. Ansambli I këngëve dhe valeve Kastriotet, që nga viti 1967, ka qenë ansambl kulturor, I cili edhe ka shërbyu si emblem, jo vetëm për Ferizaj, por edhe ma gjerë. Në këtë drejtim, ne jemi përkushtuar dhe po kështu mund t'i falenderoj gjithë antarësinë e gjerë të ansamblit të këngëve dhe valeve Kastriotet, kryesinë e gjitha periudhave që ka marrë me një vullnet të madh dhe me një përkushtim që sa më mirë të shënohet ky përvjetor, cilin e meriton jo vetëm ansambli, por edhe qytetarët e Ferizajit edhe ma gjerë. Si u tha pak më parë, ne kemi formuar grupet punuese të cilat do të mbajnë përgjithësi për organizimin e këti manifestimi shumë të rralë. Përveç këshillit për shënimin e këti përvjetori që është në krye kryetari komunës Ferizajs, Zoti Muarrem Sfarqa, kemi formuar edhe grupet punuese të cilat do të merren me përgatitjet e programeve tjera. Unë që në fillim do të paraqes në vija tashat cilat janë aktivitetet që janë para parë e që kanë të bëjnë me shënimin e këti përvjetori të këti ansambli. Thjesht thonë, ne këtë vit e kemi shpallë vit jubilar, por unë konsideroj sa është vetëm vit jubilar I ansamblit të këngëve dhe valeve Kastriotet, por vit jubilar për tërë Ferizajin, sepse ansambli është ai i cili ka rujt kulturën, traditën dhe ka folë gjithëherë dhe ka këndu Shqip në të gjitha periudhat më të vështira që ka përjetuar jo vetëm ansambli, por edhe populli shqiptar. Aktivitetet të cilat do të fillojnë për shënimin e këtij ansambli do të është pikërisht 24 marsi me një ekspozit ku do të përfshihen afër 500 fotografi të periudhave të ndryshme të 5 decenjeve që kaluan, po ashtu do të plotësoj këtë aktivitet edhe një përgatitje e një flet palosje me një historik të shkurt të këtij ansambli që të gjithë vizitorëve të cilë do të vinë në këtë ekspozit do të kanë rast që të kanë një pasqyrë më të qartë dhe një rikthes e rikujtimit të të gjitha fazave që ka përjetu jo vetëm ansambli, por edhe I tërë populli shqiptar në Ferizaj dhe Maqar. Me këte duhet të them se fillimi I shënimit të 50 vjetorit fillon me këtë ekspozit me 20 e
4 mars, ku njëtë një kohë shfrytëzojmë, tiftojmë të gjithë qytetarët e Ferizajit, të gjitha gjeneratat e ansamblit këngëve dhe valëve kasetët, të gjithë ata që e dojnë kulturën, artin, gjithë ata që e dojnë këngën dhe valën, që t'jenë mosafirë, po jo mosafirë, po edhe një koqirë, sepse unë konsiderojnë gjithë Ferizajit do t'ashtë një koqirë këti manifestimi, me 24 mars në ora 18. Aktiviteti i dytë që është po aqë i rëndësishëm, që paraqet një rrugëtim të këti ansambli, është një spektakull i madh që li do të organizohet me 12 qershor, ku do të përfshinë, si me thënë, perlat e kulturës dhe të artit, jo vetëm të Ferizajit, por edhe ma gjërë. Në këtë qështje, besoj se do të zbërthej më mirë në nënkryetari i ansamblit dhe koreografi njëherit i këti ansambli, i gjitha, si thëmi, periudave që nga vitin 1981, dhe e këndej, dhe do të kemi një parafytyrim se cili aktivitet do të bëhet me 12 qershor. Dhe aktiviteti i tretë, i cili e më shpoaci, i rëndësishëm dhe përmbyllës, si të thënë, është organizimi i Akademisë Solimne të ansamblit, ku do të ipët një pasqyrë kronologjike e gjithë punës 50 vjeçare të ansamblit, po të njëjtin kohë, bashkë me Akademinë Solimne, që pikërisht është para po të mbahet me 27 nëntor të këti viti, do të bëhet promovimi i një monografie, 50 vite rrugëtim të ansamblit të këngëve dhe valëve, këngëve të ansamblit kastretët, ku është përcaktuar autori i cili do të punoj këtë monografi, kësaj radhe ju ka besu Zotit Rahim Sadiku, i cili është edhe përpilusi një monografie me rasin e 30 vjetorit, po ashtu do të promovohet edhe një dokumentar historik, diku 20 minutësh, si gjithashtu do të profesionalizohet edhe që do të thëmë akti i fundit dhe më i mrekullueshmi dhe më i ëmbël për anëtarët e ansamblit të këngëve dhe dhe valëve kasetët, do të është profesionalizimi, sepse gjatë këtyre 50 vite punuan me përkushtim, pa kursyrë, kalun të gjitha fazat e vështira, si u tha dhe pak më parë, e cilat vështërsi ishin e gjithë popullët shqiptarë, dhe profesionalizimi do të është rëmbullaksim i një kapitulli historik të këti ansambli, dhe do të fillon me këtë vetë një kapitulli ri, kapitulli i gjithë shekullit tjetër, i cili do të është ansambli profesionalizuar dhe i cili ansambli do të rrunë, do të mbronë, do të kultivon vlerat artistike, sikur se që ka ditë gjithërë. Falënderit për fillim, Zoti Shaboni. Zoti Tahiri, ju keni një detyrë bukur të madhe në këtë organizim, pasi do të jeni, si themi, udhëhec i sektorit apo i grupit të cilë do të organizojë pikërisht atë koncertin e madh apo atë manifestimin që do të mbahet me 12 qershor. Me siguri, ndoshta diku i duket larg 12 qershori, por një organizim tillë me të vërtetë është shumë ofër. Keni filluar përgatitjet, që janë duke shkuar përgatitjet, dhe çka do të kemi gjatë këtij far koncertit apo manifestimit qendror që do të mbahet? Në fillim ju falenderoj për ftesën që na e bët. Ju përshëndes juve si staf të Valirisë dhe gjithë qytetarët e Ferizajit. Më është saktuar një detyrë shumë e rëndësishme e aktivitetit për shënimin e 50 vjetorit të ansamblit Kastriotëve, një aktivitet rreth spektaklit që do të organizohet me 12 qershor. Në këtë aktivitet është paraqitur që të marrin pjesë 250 deri në 300 aktorë do të jenë të spektaklit, duke përfshirë të gjitha grupet, seksionin e valtarëve, seksionin e orkestrës dhe seksionin e këngëtarëve. Në këtë do të bëhet një gërshetim ku do të përputhet gjitha i spektaklit përmes edhe skenografisë, zërimit, ndriçimit dhe aty do të prezentohen një punë 50 vjeçore që është bërë
si në këngë, valle. Në këtë spektakl është edhe kemi tëftuar edhe Musafir. Është para parë që tjetë që ansambli shtetëror nga Shqipëria, ansambli shtetëror Shota nga Prishtina, Ibi Parikuqa nga Shkupi, ne Kastriotët dhe një ekip nga Turqia, decidivisht nga Bursa. Këtu është bërë me 5 ansambli, të cilët kanë nivel të lartë artistik, se lidhët me 50 vjetor, 5 ansambli, kështu që besoj se do të jetë një spektakl i vërtet, ku do të përfshihet puna 50 vjeçare e rrugtimit të ansamblit të këngëve dhe valleve Kastriotët. Është para parë që të jetë folklor burimor, folklor i përpunuar, këngë të përpunuara dhe valle të përpunuara, si dhe valle burimore. Prandaj, besoj që edhe pse është kjo një përgjegjësi shumë e madhe, rreth këti aktiviteti, mi po duke i falindëru që janë angazhuar shumë njerëz, shumë valtor, shumë njerëz, instrumentalizator të gjeneratave të më hershme, ku ju kam përkushtu punës dhe jemi duke zhvilluar aktivitetin e përgatitjeve në nivel shumë të mirë momentalisht. Dhe besoj se do të jetë një spektakull shumë i madh. Si nuk ka qenë ndoshta edhe në trurjet shqiptare. Edhe në trurjet shqiptare. Ashtu e kemi paramendimin se do të bëhet. Megjithatë, Bajram, është një numër, i keni ftuar të gjithë edhe e shantarët e ansamblit, ka shumë që jetojnë edhe në përvendet të tjera, që nuk jetojnë në Kosovë, keni mund të kontaktoni dhe ndoshta është pikrisht ajo datë ku mund të jenë të gjithë të lirë dhe të jenë këtu? Po, ne e kemi bërë informacionet për mes Facebookut, për mes teknologjisë informative që sot gjithë e din për datën, për gjithë ato. Këtu kemi disa përgjigje, shumë përgjigje që besoj se do të vinë. Se në 50 vite e rrugtim kanë kalu shumë gjenerata, shumë njerëz që kanë kontribuar, sa do pak apo shumë, ka dhënë një ndjerës për ansamblin Kastriotët. Kështu që janë përgjigjur një numër shumë i madhë. Mirë po, ne presim që ata o drejt për drejt, o tërthorazi të japin kontributin e tyre rreth shënimit të 50 vjetorit. Me siguri, se cili ka dëshirë të jetë kur e di që ka kontribuar në ansambël? Po pa tjetër, ajo është se ka sfidu një kohë shumë të madhe, ka sfidu që të jap një kontribut në kulturën, në ansambël, në kulturën e qytetit Prizrenit dhe kulturën shqiptare përgjithsisht. Zoti Shaboni, kanë konfirmuar në ardhin Musafir që i përmendi, zoti Tahiri më herët, nga Shqipëria, nga Turqia? Është e vërtet atë që elaboroi nënkryetari i ansamblit njëkohësisht edhe koreografi, se ne ju kemi drejtu me një shkresë zyrtare ansambleve për katëse, dhe po ashtu edhe kemi vu kontaktet drejt për drejtë, dhe mund t'i falenderoj në emër të ansamblit që kanë shpreh gatishmërin të kyçën, të ndihmojnë dhe të përkrahin dhe të mbështesin maksimalisht që ky aktivitet të përfundoj në mënyrën më të mirë. Posaçërisht shpreh falënderimin ndaj ansamblit Shota dhe po ashtu edhe ansamblit qytetëror të Tiranës që i kishim kontakte drejt për drejtë, nga dëshmëria e tyre është maksimale që të është që të jenë pranishëm me pikat e tyre programore që do ta begatojnë spektaklin për cilin e kemi parmenduar. Një ashtu edhe me Ibi Parikuqin kemi buar kontakte dhe planifikojmë që një ditë të shkohet edhe në bursë me qëllim që të jevejmë kontakte të drejt për drejtë me përfasus të ansambleve të cilat edhe ata përgatisin programe shqipe, sepse dihet në bursë kemi një numër të madh të shqiptarve që jetojnë dhe veprojnë atje, ndërsa gjithëherë mendjen dhe shpirtin e kanë këtu në Kosovë. Ju si që dini edhe opinioni ferizajas e din që ne kemi një bashkëpunim të ngushtë me Turqinë dhe jemi pjesëmarrës të shumë festivaleve,
qoftë festivaleve të fëmijëve, qoftë edhe festivaleve të të rriturve, që kemi qenë të pranishëm, si thënë, prej fillimit të ku fillon Turqia me programet deri në pjesën aziatike të Turqisë. Kemi një bashkëpunim të thellë. Dhe s'ka diskutim se edhe me ansamblin e Ibe Palikuqit kemi një bashkëpunim të kushtë, po mosafir të këti manifestimi do t'jenë edhe ato ansamblin të cilat kemi vu gurët e bashkëpunimit që nga vitin 1967, kështu thjeshtë thonë, me fjallë tjera, do të është spektakl në vërtet që do të mbahet men edhe për 50 vite tjera. Ti kemi pak ansamblit se në qëfar gjendje është thatë. Me një farë njëre e thatë në fillim që thatë nga tash do të filloj një epokë e re, pasi ka qenë një epokë kejtë të tërës. Në qëfar kushte, në qëfar gjendje është ansambli i Këngëve dhe Valdhur Kastriot? Ansambli, jo vetëm sëtë, po edhe që nga vitit e para ka pas një vullnet fort të veproj, të organizoj dhe të prodhoj vlera kulturore. Dhe thjeshtë thonë, mund them edhe sot në aspektin e vullnetit fort që ndranë. Në aspektin material, nuk jemi të knoqen me gjithate që kemi mështetjen në këtë fundit, mështetjen materialin, e veçanështë mund të potencoj këtë mështetjen të fundit që do të kemi për shënimin e 50 vitorit, është i pakontestushëm edhe i komunës, po ashtu edhe i ministrisë. Por si do qoftë, ne kemi jetuar dhe mbi jetuar fal projekteve të cilat kanë qenë të herë pasershme dhe prania jonë ka qenë në gjitha manifestimet dhe festat kombëtare dhe shtetërore të Kosovës, kemi qenë të pranishëm me programe kulturore. Por a është e mjaftueshme kjo, ko shtrohet pyetja, edhe ne po të na shtrohet pyetja, ne nuk do të kishim me qenë të kënaqur sepse dëshira është më e madhe që ne kemi një kushte më të mira të veprimit. Por, mendoj se këto vitet e fundit, gjithër kemi bërë përpjekje që t'i stimulojmë valtarët me format të ndryshme të mënditjeve, honorareve, tjera, tjera, por kjo s'ka mjaftu, sepse, kur thamë s'ka mjaftu, du t'a theksoj një fakt se shumë valtarë, shumë solistë, shumë antarë të orkestrimis janë prindë. Dhe vullneti i tyre në këto 50 vite, si mund të them, është shterur, sepse kanë nevoj që edhe fëmijët e tyre të kanë ndonjë të mirë që e sjellë nga aktiviteti kulturor, qoftë valtari, qoftë solisti, qoftë antari orkestrimis. Andaj, mendoj se është momenti i fundit të punohet në këtë drejtim dhe është obligim edhe institucionet komunale që të bëjnë një hapë mëtej dhe të profesionalizimit me qëllim që të punohet gjithë gjë edhe gjithë herë njërë profesionali. Bajram, ju ka rrës 30 vite që jeni pjesë e këti ansamblit. Mund të them lirë shumë pa ju pritur përgjigjën e juaj se shumë mëtej për keni dhëmë për këtë ansambl sa që keni marë, do shta vetëm e keni marë atë knasin shpirtërore e azë mëtej për mund të në fletni për rukëtimin e juaj, sa ka që vështirë, keni kaluar më të vërtet edhe pjesë shumë të vështira, kohën e okupimit, ndo shta dhe më herët, mi po dhe pas luktës, jo që keni kaluar dhe kushe dhe sa mirë si ansambl. Po une, vitin, ta që kërë bërë 35 vite që jam në ansambli në Këngëve dhe Valdhur Kastriotët. Prej vitit 1900, në fund të edhe jetës të edhe të një, kështu, kam filluar në ansambli si valtar, dërsa nga vitit 1993 jam si koreograf i ansamblit Këngëve dhe Valdhur. Kam përjetuar kora të ndryshme. Korat, për shkak të viteve 80-90, pastaj 92, 93, 99 dhe këtë periudhën e pasluftës. Sicilia periudhë ka specifikat e veta, dëshirën, vullnetin, sakrificën, kohën dhe gjitha ato për sicilin kohë kam diçka të pashlyeshme kam në shpirtin tim që jam munduar të jap një kontribut të veçantë në
ansamblin e këngëve dhe valleve kastriotët dhe në kulturën e Ferizojit. Pra disa ditëve me dhanë mirë njojë ansambli këngëve dhe valleve kastriotët, organizatë e qeveritare etika, si dhe drejtoria për kulturë, ini dhe sport, që i falenderoj shumë, është një sim letër, mirë po që ka pjesë madhe për mu dhe për familjen dhe për gjithë tjertë. Periuda më e mirë, më së shumti që kam përjetuar knarësin shpirtënore, anën materiale dihet. E kam përjetuar vitet 92-99, kur ishte koha e okupimit, çdo gjë i pshin prej vetes, duke i falendëruar gjeneratave, valltarëve që punoheshim në shtëpia private dhe me çdo gjë kemi pas një vullnet aq të madh të punojmë të një përkushtim aq të madh vetëm e vetëm që të jemi gjallë dhe të japim një maksimum kulturës që ajo gjenerat ka qenë sakrificë, mund të themë, e popullit, vujtjeve, gjithave. Mirë po, për mes valës të regurnim kënaqësin shpirtënore edhe vullnet për çdo gjë që kemi pas në atë kohë të okupimit. Prandaj unë kam kaluar për mes meje shumë valëtor, me qindra mund të them, që i falenderoj sot. Të gjithë më kanë respektuar, sepse vërtet ka pos disiplinë, ka pos respekt, ka pos që edhe ditët e sotme shihet se ftesën që ja kemi bërë gjithë valltarëve të gjeneratave për shënimin e 50 vjetorit, kemi filluar përgatitjet, prapë është ai respekti i viteve 90-ta. Që të mua sot shumë kam një përgjësi shumë të madhe dhe respekt shumë të madhe dhe atyre që i falindrojnë nga zemë. Me gjithate, Bajram, ka posë ndë një moment kur jeni zhgënyrë, ndështë a keni doshër të jeshtë një dorë nga ansambli. Me siguri janë këto vitet e pas luftët, se këto kanë qenë vitet e zhgënimit. Po, kjo është e vërtet, kur në disa rase edhe kam qenë zhgënyrë. Ishte sidomos ftesat kur vinin prej shteteve tjera që të shkojmë një të marrin pjesë në festival, kur dihet se programet këtu kulturo-artistike që ipshin nuk ishin shikus dhe nuk dinin ku të prezentojmë ato vlera tona, dhe kështu që kur arshin ftesat nga shteti, sidomos shteti i Turqisë që kemi një bashkëpunim tepër të mirë me ta, konfirmojshim pjesëmarrjen atje. Mirë po, shumë këna pas vështirësi rrëth mjetëve, një dim, periullat caktume këna pas të mira, periullat caktume këna pas shumë zero. Dhe kështu që me vetë financim, jena dytyru me shku vetëm që kemi pas konfirmimin që të shumë atje. Se ishte një përgjësi shumë e modhës, se njëherë po mos shkoj që në festival, atëherët më e humë që besime dhe ftesa më nuk do të kishte. Pra ndaj unë vetëm dosha dhe njëherë të falenderoj gjitha gjeneratat e valtore që kam kaluar si valtor dhe si koreograf me ta që ka përnuar, ku sot janë 8 nona që janë këthyrin në vale për shënimin e 50 vjetorit dhe babalor. Kështu që për mua është diçka madhështore kjo, për gjithë atë mundin dhe punën që këmë bëjnë në ansamblin kastriotët. Zotë Shaboni, për juve është një privilegjë të jeni pikrisht në kryet e një ansamblit, ku keni kontribuar edhe ju gjithashtu me vite, dhe tjeni kryetarë pikrisht në 50 vjetorin, është një ndër, është një privilegjë për ju? Shumë është e vërtet, se është privilegjë të jesh më në këtë jubile. Është një vërtet se une që nga vitin 1997 jam inkorporuar në ansambl, si antari kryesisë dhe pastaj në periudat tjera
jam angazhuar në fort deri te funksioni i kryetarit të ansamblit. Kjo sa është privilegj është edhe obligim veçanërisht në edhe përgjithësi. Edhe përgjithësi tepër e madhe. Mirpo drejtën të them, pranimi i gjitha obligimeve i gjithë anëtarëve të ansamblit, edhe gjitha gjeneratave, mu, si të thamë, po më lejon që të frëmoj më letë, por naturisht po më kryon kushtet që të ndi vetim pak më letë edhe në mbështetjen materiale dhe financiare edhe të institucioneve komunale në këto momente, dhe me përkushtim obligimet të cilat po i marrin, këtë po më mendoj se më letë po e te kalej këtë përgjithsi e cila më kanë ngarkuar. Por, naturisht, po shvizoj rasin që ti falenderoj kështu publikisht të gjithë donatorët të cilët na kanë ndihmuar dhe në periudhat të shumë të vështira, që nga viti 1967, por pikërisht vitet, si që u tha dhe pak më parë, vitet e 80 dhe 90 ishin vite në vërtet, dëshoj që kur të mos përsëriten, donatorët na u kanë gjetë në format të ndryshme. E kanë mbajtur gjallë në sanë. Në kanë mbajtë gjallë dhe një falënderim letë ju shkoj të gjithve atyre që në kanë ndihmuar, pa e veçuar asë njëri, sepse se cili ka dhënë kontributin e vetë. O, është e vërtetë se në 50 vitin mund të ketë periudat pakançme, edhe gjikënimit, edhe të stimulimit, por historia kështu është. Dhe besaj se me këtë 50 vjet do të vazhdojmë kapitulli i të këqijave të cilat i kishëm dhe dëshoj që kapitulli i ri do të është vërtet një kapitull që do të na merr lëkmi secili. Shpresojmë të jetë ashtu. Ne ju falenderojmë shumë që keni gjetë kohë që jeni sot në studion televizion Liria. Ne do të takohemi prapë deri në organizimet e radhës që do të keni, pra ky do të jetë takimi parë që do t'jeni në këtë studio pikrisht për ekspozitën që do t'jetë me 24 mars, mirë po edhe para spektakli do t'jemi prapë, do t'a keni për kronin televizion Liria, si gjdojrë që e keni pasur, shpresojmë, ju dëshojmë spari shëndet juve dhe shpresojmë që të kalujmë si që është mësë njëri në këtë vit me këto aktivitete të cilet me dëvërtet ansambli këngëve dhe valëve Kastriotit është embleme qytetit e Ferizajt. Pra, qyteti Ferizajt është njohur pothuajse në të gjitha trurit shqiptare nëpërmjet këtij ansambli. E pse jo të mos jetë edhe tash tutje ndoshta edhe më mirë se çka kanë deri më tani. Edhe një falënderit shumë që keni gjetë kohë në studion e televizionit Liria. Edhe unë ju falenderoj pikërisht si studio dhe si staf dhe shfrytëzoj rasin edhe një herë t'i ftoj të gjithë qytetarët dashamirë të artit që janë pjesë e këti manifestimi, sepse ne nuk i shpallosëm shumë gjëra, por me pjesëmarrën e tyre do të shohin mrekullit të cilat janë kriju, do të krijohen mu për qytetarët e Ferizajt. Njërë falënderit, sidomos edhe Bajrami që jo vetëm televizioni Liria, por edhe qyteti Ferizajt i ka shumë borxh. Edhe njërë Bajram, falënderit shumë.